Haradina i dhe Adoreqen, Kosova shkon në zgjedhje të parakoshme. Kosova do të shkojë në zgjedhje të parakoshme për të mandatuar kryeministrin e ri. Procesi do të mbahet pas vendimit të Ramush Haradinajt për të dhënë dorëheqjen. Qeveria në dorëheqje do t'i kryejë detyrat e veta deri në formimin e qeverisë së re pas zgjedhjeve të lira. Tani përgjegjësia shkon tek presidenti që ai të fillojë konsultat për datën e re të zgjedhjeve me partitë politike, tha Haradinaj për gazetarët. Ai lat kuptohet se do të kandidonte sërish në një moment të dytë. Unë i ofrojmë popullit sërish për të marrë vlerësimin për shkak se nuk jam i akuzuar, por jam thirrur për t'u intervistuar. Haradinaj teksta dha lajmin e dorëheqjes për shkak të thirrjes për t'u intervistuar në gjykatën speciale.